Nuk e kuptohet se i kërkon të procedurën. Kush e ka vënë kohën procedurën? Unë e kuptoj shumë mirë. Kush e ka vënë kohën? Por do të lutem për një gjë. Konferencat e shtypit bëjni atje ke Partia Demokratike ke shtypit. Këtu, po si nuk, qofse doni të flisni për problematikën e transmisionit kulturore, ju sjelli në komisione. Kurse qofse doni të bëni këtë lloj politike keni gabim. Ofi si pranoni juve se ke sa mandate. Po ju ne po lëzoj. Patjetër, dhe ka ardhur, dhe vjen. Më falni, urzitët, e keni bërë komisionin qesharak? Qesharak e keni bërë. Merë fjallën ti, qesharak, për përgjigjen të qesharak e ka bërë i Tirana, qesharak e ka bërë i Tirana, dhe vjen keq që juve paveni në këtë mënyrë. Duhet ta refuzoni këtë çmim. Edhe e respekton komisionin. Fidel, refuzojeni për çmimin dhe talljen që ju bën e Tirana, duke urdhëruar ministren mos të vi në komision. Merë fjallën, dhe nuk jeni në flasin. Kërkojani, Bëni ke shqupi konferenca, tu lerit flasin për problemin. Po që për gjeo, vinë ministrë e parë. Pra do vinë ministrë, nuk nga ka një orë. Po si talë dhe nuk për ministrë me juve. Po si e pranoni orë talë dhe shkërë ministrë. Sa pesë e ju si është. Edhe që ministrë me i dhe mos të paraqisni. Qo se doni problemin, lerit flasin. Qo se doni të bëri politikë, vazh doni. Si e pranoni, si e pranoni. Refuzojeni, Milva nuk ta kam dhënë fjallën, refuzojeni, po ju them dhe njëherë, u mërzitët kur unë mora pak gjatë për t'ju sqaruar të gjithë komunikimin që kemi pasur në form... O, Vilma, Vilma, t'lutëm, u mërzitët që ju sqarova, ja ku janë gjitha shkresat, kemi komunikuar në mënyrë zyrtare, i kemi thënë, Vilma, i thamë hajde të premten. Vilma, me që jeshu me shqetsuar, se ne jemi shumë, i kemi thënë, unë mendoj që grupi i përqarojë dhe një erë nga komisioni se përse kjo juve mund të regojë, po kjo është akoma më e turqme, kemi gjemi gjithë, jemi turqë, është kjo që bëni juve është e pa precedent, juve urdhën kërë ministri qëmëne, se nuk doni përbaleni me skandale, në pasirë mi informacion, në pasirë mi informacion, se që da, Opozita ikon, po që ti ki majoranza, unë ke mbarë s'ka të gjuar. Ju i shirë me të opozita ikon, me të sirë që bërë ju në shëpa mundur. Që ti ki, fatë edhe si në kapituluar se në kërë. O e në tipu ikon. Kë është kapitullin. Beja, u dërdua. Beja, shumë dobet. Më fajni, që ti ki, opozita të largohet, opozita është normale. Të refuzoj opozita mënyrën arrogante të qeverisje se të largohet është normale. Por të largohet majoranta nga një komision që duhet ishte këtu për të mbrojtur të gjitha ato pseudo reforma të kryeministrit, është anormale, a e kuptoni se ku jemi?